Skandali që ka përfshirë ministrin e kulturës Gennaro San Giuliano përballë akuzave të dashurës, influenceres Maria Rosario Boca rrezikon të kthehet edhe në një çështje gjyqësore. Çështja raporton La Repubblica, aktualisht është vënë në vëmendje të gjykatës së auditueve. Nëpërmjet Prokurorisë Rajonale të Lazios, e cila ka jurisdiksion mbi kontrollet për shpenzimet e departamenteve. Ekipi i prokurorit Paolo Rebecchi po vlerëson hapjen e një hetimi që mund të zhvillohet në fillim të javës së ardhshme. Dëmi i mundshëm tatimor për udhëtimet e San Giulianos me Boçan po shqyrtohet nga avokatët e kontabilitetit. Në intervistën për presë, biznesmenja ka rrëfyer udhëtimet me makinën shtetërore, madje dhe për evente private si koncertet e Coldplay dhe Il Volo. San Giuliano deri më tani ka pohuar se asnjë euro para publike nuk është shpenzuar për Boçan, por disa nga festivalet që pritën atë dhe të dashurën e tij këtë verë, si ai në Polignano a Mare, financohen nga kontributet e organeve shtetërore. Boça ka konfirmuar vazhdimisht se nuk ka shpenzuar asnjëherë para personale dhe se biletat e fluturimit i prisnin gjithmonë nga sekretariati i ministrit. Megjithatë, priten lëvizjet e prokurorisë së Romës pas denoncimit të deputetit Angelo Bonelli, i cili pretendon për krim përvetësimi dhe zbulimin e sekretit zyrtar.